Ti ato ke që qenë ke te thënë. dera dhe unë të kam thënë, a të futem? Jo, më ke thënë. S'më fute brenda. Si i bëre Nuk e fute limite? brenda atje, te te arena, s'e fute brenda. Unë s'e futa mrena? Po. Se kush s'e futi? Ke ardhur te dera Nga- aty? Kush? A nuk A të ka the bo ti? shenjë? Prit, a jo. Thuj të vërtetën, të ka bo shenjë që mos fut njeri brenda? Prit, Të ka thënë? nëse është Kristi mos e fut se ku e di unë që ke asin në në mend. Si kur ta dija? Nëse është Selina sillë me kur ka ta ardhur tre herë mrena. dija? Ciao, mirupafshim. Kaq mjaftonte. Natën e Iku. mirë gjumin e Ku e omër. dija unë që ti kishe një as nën mend? Ke pas? Gjumin e Nëse omër. na vrave. Ciao. Ja ku e ke jasin aty? Është Po s'ka gris qenë asi. imi ai? Është gris asi. A ça asi ka qenë ai? Lutem ça shi pak asi. mu, të lutem e fundit fare. Ku e di unë që ti ke pas as? Po unë ku e dija? Po le, ja, ajo është intuita jote. E di te është- kjo? Jo, jo. Te kjo ja, më ja, mos ja. never. Ej, një sekond, një Never sekond, atë një sekond. ti. Ej, po mshite, për kaq mshite, ha? Po normal, valla. Okej. Sepse ti më the, Ha. sepse ti më the mu, Po, the po. që pse pse nuk e hape Po derën. ato janë provokime më jo. Jo, jo, e hongra pse? Jo, e më rregull. Po më rau. Ata që stypin autobus, E, pra. po lidhi këpucët, ik tash. Rregull je. E hongre provokimin. Gjumë ose E, ta Ik morte. tash. ti e di. Po Kristi.